Pas arrestimit në Francë, autoritetet e këtij vendi kanë ekstraduar drejt vendit tonë Bear Bajrin 43 vjeç i shpallur në kërkim në kuadër të operacionit Metamorfoza. Bajri u kap dhe u arrestua në Francë në muajin shtator gjatë një shkëmbimi të informacioneve mes policisë shqiptare dhe asaj të Francës për vendodhjen e tij. Bajri ishte në kërkim pasi akuzohet për një survej prash të rënda penale. Për të gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka caktuar masën e sigurisë të arrest në burg për veprat penale, vrasja me paramendim kryer në formë të veçantë të bashkëpunimit, ato të grupit të strukturuar kriminal, mbajtja pa leje dhe prodhimi i armëve, armëve shpërthyese dhe municionit, grupi strukturuar kriminal, kryerja e veprave penale nga organizata kriminale ose grupi strukturuar kriminal, sigurimi i kushteve dhe i mjeteve materiale për të kryer vrasje kryer në formë të veçantë të bashkëpunimit, ato të grupit të strukturuar kriminal, pjesëmarrje në grup të strukturuar kriminal dhe korrupsion aktiv i gjyqtarit, prokurorit dhe i funksionarëve të tjerë të drejtësisë kryer në bashkëpunim. Bear Bajri dyshohet se në bashkëpunim me shtetas të tjerë ka vrarë Gjin Boriçin më datën 9 gusht të vitit 2020 në Shkodër. Gjithashtu dyshohet se ka organizuar dhe koordinuar bashkëpunëtorët e tij. Ju ka dhënë informacione mbi vendodhjen e kundërshtarëve për të organizuar prita me qëllim vrasjen e tyre. Policia zyrtarisht thot se nga hetimet e kryera nga prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, ka dyshime të arsyeshme të bazuara në prova se shtetasi Bear Bajri kundër ofrimit të parave ka bërë të mundur lirimin nga burgu para kohë. Bajri ju dorëzua drejtorisë së përgjithshme të burgjeve këtë të njëjtë.